super piva, grizem on me pjetë shire e goza. Shire gozën, shire gozën, atë shire shire. E shire? Shire jo, po goza asaj. Shire gozën, shire gozën, shire gozën. A disim pa mu? O gjagji, po tek jeta jote për ty, do t'kam jetë, o gjagji. Të dhe goza? 3 vjeqe, ka paga ekstra unë par dje. Je more e shova në rina spritëshëm, po jore se unë da prej buri bje higu në Itali, ormi. Kam blyt në bëhë farë, ormi. Higu në Itali, si u modrë një modë buri duj në telefon, ja kam bërë. Vesh për këte shkurë në fej kam donë. Që moshe, që moshe? Votër shqirit mutit, ta, kantonari muri. Po kënë janë i shkërdu, talit pyrën e me mo. Unë erë në Shqipëri për pushime, a i të më dalë me pida i zë vjeqe. Ka pasportin e Facebookut e shkruja saj gocës e bam bum e kishin nejnë hotel me ta, kishte shkijen e falja falja. Pritë sa tuar më shpi s'ka 11, më ku je, a jetuar ke shpija, erda, 3 natës, kam qif shnalë. Ma të regaj historinë. E mora e shova mërinas, e ke parasysh mor më telefon shqipër, ku e ke burin, nëse më tha të hit me qitë burin. I ditë për para, se i thasha saj ku natës vetë gjë, i thasha. Nga jenë nga kuka, më svolë mojë, ta, pëse më pa mundë, ma po mi shiko kërë i thashtë, vdes për ju. I femna si ju, pa sa i thashtë, nuk i thashtë nonë s'ti me më borë. Thashtë femna si ju, tjem djaliri, pidhë nonë e si të zhvet nga makina, nuk pa ta hukë shasurin, nga shasurin paske. Po ti nga jesë, gjaji, nga po kërëti, përshaj një ju dhja, bashkë taj mi kunata, si kunata të ashtim, tregojë, ta këta e kom modrën e burin. Nga jeli nga po kërëti, se kam letha, shpërvu, nuk kam, nuk disha me ta. Nuk je shumë njeri mirit. Në galat e dy bjonë dhe makinë, fillon në shumë grytën vejët e këpëtanë. Vërë, po t'i ca kunja i kështë.